Fundi sezonit të plazhit duket se është ende larg. Të shumtë janë pushuesit të cilët frekuentojnë plazhet e Durrësit në këtë të diel shtatori, të favorizuar edhe nga temperaturat e larta. Operatorët turistik të këtij qyteti bregdetar tregojnë se 80% e hotelerive janë të prenotuara nga pushues vendas, por edhe nga turistë huaj deri në fillim të tetorit. Në këtë periudhë të vitit, pushuesit thonë se gjejnë më shumë pastërti, qetësi dhe oferta më të lira. Kërkesat janë akoma më të larta për 15 ditën e parë të shtatorit, sesa ndoshta edhe gjatë verës ku kemi qenë shumicën e kohës fully booked. Le të themi që kërkesat vazhdojnë të jenë të larta, si nga turistët shqiptarë, si nga ata të huaj. Përgjithsisht polakët, çekët, sigurisht edhe kemi pasur kërkesa edhe nga anglezët ose zonat që janë rreth e përqarët nesh. Po të thëmë të drejten se kom paramendu se kështu është. Po atmosferë jazë kënështë mirë, nuk është populatet dendur për stepër, mi a ka mjaftë, klima është e përshtatshme, pastërtia është nivel. Unë vjen rregullisht në Durrësa, ka 25 vite rregullisht në Durrësa. Tani është shumë i qetë. Edhe çmimet po po ishte janë të arsyeshme. Nuk bëhet fjalë vetëm për frekuentues ditor, pasi shumë prej tyre po kalojnë edhe pushime të gjata. Përgjatë këtij sezoni Durrësi u përball me një fluks të lartë turistësh, duke të i kaluar edhe atë të vitit 2019.